Fabrika pirotehnike Arpi SHPK akuzon ministrin e brendshëm Sander Leshaj se ka bllokuar aktivitetin e kësaj shoqërie duke shkelur ligjin dhe standardet e Bashkimit Evropian, nga e cila është certifikuar shoqëria. Sipas pronarit të fabrikës Pjetër Pëllumbi, qëllimi i urdhrit të vitit 2018 është ndalimi i përdorimit të lëndëve pirotehnike dhe fishek zjarreve, të cilat paraqesin rrezik në përdorimin civil në Republikën e Shqipërisë, dhe urdhëron ndalimin e hedhjes në tregun e brendshëm të artikujve pirotehnik dhe fishek zjarreve. Por pronari i fabrikës thotë se kompania e tij nuk prodhon asgjë për treg të brendshëm. Faji i gjithë që ne mbesim pa punë fillimisht është i ministrit të brendshëm, i cili ka refuzuar në mënyrë kategorike, pa asnjë lloj shpjegimit, arsyen, nuk ka dhënë asnjë arsye përse nuk firmos anullimin e kësaj pike të urdhit, që vetë Agjencia e Kontrollit të Standardeve, Ministria e Mbrojtjes dhe Ministria e Biznesit, zoti Shalsi, kanë bërë kërkesat të vazhdushme për anullimin e këtij të urdhit në mënyrë që të lirohet biznesi. Si pas pronarit të fabrikës Pjetër Pëllumbi, autoriteti i kontrolit shtetëror të eksporteve shfrytëzon këtë urdhër, duke vënë mbi ligjet dhe standardet e Bashkimit Evropian vetëm që të shkatroj këtë biznes. Shoqëria Arpi akuzon kryetarin e aksës për korrupsion prej 7 vjetësh. Ai ka djegur mallin, e prodhuar nga këta punëtor të certifikuar, duke gjetur shkaqe nga më të ndryshmet në mënyrë absolutisht të paligjshme. Fabrika Arpi SHPK prej 14 vitesh prodhon fishek zjarre vetëm për tregun evropian, por prej disa muajsh puna është stopuar. Pronari i fabrikës thotë se ka licencë prodhimi, por lëndën e parë ja kanë bllokuar. Ne kemi licencë prodhimit, por ama lëndën e parë nuk na lejojnë ta sjellim. Kjo nuk ka asnjë lloj shpjegimit, as logjik, as ligjor. Nëse ne kemi licencë prodhimit, si mund të bllokosh lëndën e parë? I gjithë ky histori, qarkullon rreth justifikimit që urdhri i tre ministrave ndalon përdorimin e një lëndë, një substance që quhet sjufur. Të shqetësuar punojësit i bëjnë apel qeverisë që të zgjidhet problemi dhe të rinis puna për ta. Gjitha firmat nuk kanë punë, kurse ne kemi kërkesa të ndryshme, kemi shumë kërkesa për punë, po nuk na lënë që të punojmë. Ne kërkojmë që unë flas në emër të tyre punëtorëve, kërkojmë ndihmë nga shteti, nuk e di se pse nuk na lënë që të punojmë, sepse këtu qindra familje janë të punësuar, mbajnë familjet, mbajnë fëmijët me bukë. Fabrika e fishek zjarreve Arpi SHPK, investim nga emigracioni prej disa vitesh, eksporton mallin në të gjithë Europën, Itali, Belgjik, Çeki, Poloni, Gjermani, Spanjë, Bullgari, Serbi, Holland dhe aktualisht është fabrika më cilësore e Bashkimit Evropian, shpërndan prodhimin në 21 gjuhë.